koordinimi, se si ti përqaset që ta merë njohin në përmjet asociacionit, e bën ose se bën? Nuk mendoj që ka një qasje dhe nuk mendoj që ka një strategji të qëndrushme, politike po flasë, sepse mendoj që vendit i duhet një liderit cili është i gatshëm të shtyt tema dhe çështjet përpara, i duhet një diplomat i cili është i gatshëm të ulet të bëj biseda të fryqme të cilat janë në gjendje me arrit kompromise që deshte apo s'deshte janë në përgjithësi në zotrit Kurti. Vetë se nëse shohim ndonjë befasi të ndonjë strategji e cila do të vije me të gjitha presionet të cilat në një mënyrë apo tjetër po i vijnë. Po tani Kurti ta bëj asociacionin pa marrë njohje, se dhe kjo i bie një lloj naiviteti, vetëm pak, Matoshi, kur flasim për një marrëveshje të madhe, i bie një lloj naiviteti politik të insistoj Kurti për asociacion, kur Serbia thot unë s'njoh asnjëherë ty, ai del aty në parlament Serbisë, thot Kosova është pjesë e Serbisë, do ta mbrojmë me çdo kushteve. Faktikisht Matoshi e potencoi shumë mirë që marrëveshjet e cilat janë marrëveshje ndërkombëtare, të cilat janë të arritura, të ratifikuara, deshta apo s'deshta duhet implementohen, do thotë. Edhe çështu e çonin shkatërrim shtetin. Tu e bind njerëzit që shteti vepron, shteti po më ka muzë. Po mendoj që zoti Kurti ka qenë... Nuk o shteti kiosk, as nuk o shtë organizat jo që revitare. Zoti Kurti kur ishte në opozit, ka qenë i thtar i krijimit një ambienti cili do të krijoj një frym ku ata që ishin në pushtet do të ofroni një accountability apo një logaridhanje për ball të tjerve, gjithë të cilën ne nuk po shohim nga zoti Kurti deri më tani. Nuk po shoh. Gashi tha, jo do mos dëshmërisht duhet... Transparenca koku fi. Jo për transparencë.